Po, që e ka kokra pederastit ai, tu shi femra. Nuk merr me te, po për Mos kozak e merr, kam bro, respekt. Ti bë çuni mirë, me rob shtëpie, bë çat kesh nevojë, unë të ndihmoj se unë kam ndihmuar gjithë Shqipërinë. E kam marr, se sa di njeri për nder, vlla, e kam marr Noizin, e kam çu te studio ime, që në fillimet e veta, e kam marr, e kam çu në studio, te studio ime, e kam rritë, ja, ta di sot bën sikur s'njeh, ka fut edhe blok në Instagram. Ka fut ty blok Instagram. Noizi, por për Edhe mu ka fut blok Instagram, për zotin. Noizi. Po, se kam qef Klevion, kam postu Klevion një dy herë, e ka fut blok, për zotin. I swear to God. Ka thuar. Bro, E, I po swear to God. E po ti duhet të jesh një talent i madh, o vlla, se s'ka mundësi, pra se ai ça bën, i shef këto talentet e reja ai që mos shpërthejnë se ka inati fut blok. Po, e ka inat, po, xhelozia. O vlla, e di si e ka marrë Noizin unë? Sa Ah. ka pas ardhur në Anglia, nuk ka pas as buk me hëngër, as si lloj gjëje. I kam fakte unë bisha kur futemi në darkë se jam për momentin jam pak në plazh. Po, Kur s'ka futemi gjë, në darkë s'ka plazh, gjë. Do marr telefonin tjetër e do t'i tregoj që më shkruante: "Hey bro, se ka pas nejt Angli ky." Ah, Po, man, di, ah, di, man, sëri. please, ah, man, please help me, e kështu njërin tjetrën. Unë kur kam qenë i vogël kam qenë fshat, o vlla, edhe kam pas shumë lop. E di çfarë janë lop? Yeah. Edhe kam pas shumë lop, pastaj e filloi të më pëlqy kjo jeta qytetit, i shita me lop, me stalla, me gjitha, i shita rop, i shita edhe viçat. Kisha lop të mira, o vlla, bëni nga një lop bënte dy viça. Bënte i O, lop, me rop nuk të rrej, i lop bënte 20 kg, 30 kg qumësh. I shita, i bëra studiot e muzikës e gjitha, edhe kam marrë këtë Noizin, e kam marrë nga zero, e kam fut në studio, e kam bërë muzikë, e kam shkruajt tekstet e kështu, u bë, bëri 4-5 muzikë edhe ja ku është sot, as nuk do t'ja di fare, më ka fut dhe blok për kokë familje. Po Eh, s'ka well, I problem, don't know. nuk ka problem, vlla, jeta është e madhe, unë futem për ditë live, për ditë i kam na 5000 veta, na 4000, na 3000. Tash që po flas me ty kam 2200 veta, unë sa hyra. Yeah, e paj. Respect. Mos haj trapi fare, çat kesh nevojë. No, unë ta no, bëra no, follow, no, do të no. do të ndihmoj unë, do të suportoj. Po si ky Respect. Fari? Po ky Fari, Respect, bro, yeah. ku Fari ditën është very curse, nuk merr me të. Ai bën request live me shku me mu për ditë live, për ditë, për ditë, Jo, për jo, ditë. mos e fut, mos e fut. No, nuk hi me të mo, Po nuk hi jo, me të vlla, mo. tash që pas ka shku me femra i që e ka kokra pederastit. Bro, për zotin komentet teme kanë thonë dje, e kanë kap me vajz 15 vjeç. Qa thuare që e ka pederast pra? Bro, yes, 100%. Qa legeni, bo, si mund të shkoj Again, mas man, me again. një femër. Qia, rob, ku ka shku jeta me rob shtëpie. Yeah, Qa man. veni jeton Florida, vlla? Miami. Ah, Miami. Një dy orë afër Miamis. I fije jashta, po afër. Po origjini kam prej Shkodrës, familjen e kam prej Shkodrës, baba dajin kam atje, nanjen e kam atje. Si e ke emrin? Jack 92, Jack 92. Ta gëzosh. Kush ta ka vënë emrin? E kam bërë vet. Jo, emrin o bio, emrin origjinal. O, ne s'du me thonë live, se njerëz bëhen. Po mirë, s'ka gjë, mos e thuj, po veç kush ta ka vënë emrin? E kam bërë vet, man. Po mbi emrin kush ta ka vënë? Ne, e kam bërë vet. Edhe mbi emrin. Be emrin. What do you mean? Kuptoj. Vetë bravo të qoftë vëlla. Yeah, man, yeah. Sa vjeç je? Sa shumë tute. Sa shumë them unë? Yeah. Here, look, I'm gonna mog you real quick, G. I'm gonna mog you real quick, but sa shumë tute. Ti duke si çun me karrierë, vëlla, ti do të jesh një 37, 38, Bro, mas ja fut kat. më i madh. Jo, ti No, duke bro. Mas ja fut kat tash, bro. Sa, më pak a më shumë? I tash jam bërë 21, për ju. 21. Qa thuar, si ka mundësi, qeke, e po qeke shumë i pjekur, pra qeke shumë i zgjuar. Bro, yeah, I mean, nuk vitu me shoh njerëz. Like, nuk jam për atë punë. Si duket jetë shumë në rrugë, vlla, i rrit vet, besoj me Jam, rrep, jam me rrit muzikë. Amerikë. Amerika nuk është njësaj si Shqipëri. A din, Amerika është jeta, nuk është njësaj. Jo, Nuk eh? janë njerëz ashtu si Fire, dalin me pshty njerëz, me po, ba si pedofil, si pederast, nuk janë ashtu to. I le se këtë Farin kur ta shoh se e kam follow, ja kam lënë për respekt se më shlut aman, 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 aman. E kam majt follow se më ka ardhur gjynaf, po tash që më thej ka shku me femra që qeka kokra legenit, kam për t'ja fut blok, ja, për kokë të motrës. Ashtu kam një jo, nuk di është Të dire realiteti, fare, po. Ashtu kam një. Po, s'ma ka pasman menja kurrë me rob shtëpie. No, I mean, duket ashtu, a ke pa fytyrën se e ka. Po, e kam pa, duket si tip kështu që veç do me Edhe a din çka kam ni, a din zysha Lisa, ka qi birth zysha Lisa me dildo. Qa thua, re? Po, ashtu kanë thonë komentat, në s'di atë 100% po. Jo. Po, ka vu zysha Lisa dildon e ka qi fire në birth. Ashtu e kam ni, Qa 100%. thua, o vlla, aman të lutem, o vllan, se mos ma merr kështu për keq, mos përdor fjalor banal, se un jam kështu rob, nuk përdor kurrë fjalor banal të live im, se kam njerëz familjar që më ndjekin, kurrë një time nuk kam shaj herë në për TikTok, nuk kam hy kurrë. Basi herë nuk kam përdor fjalë që janë këto me k, me p, me q, nuk e përdor kurrë. Okay. Yeah, s'ka gjë. Nuk jam kështu, o vlla. Yeah. Alright. Oh, hajt pra, okay, ika tash pra. Po, ktheva followin, shkojnë në live ma vonë, ha? Po, nga ora, qa ora e futesh ti? Oh, I mean, See you later, bro, for 2-3 hours. Yeah, you 2, go 3 out. hours, 2, 3 hours I talk to you, okay, bud? Yeah, okay, bro, I kam muzikun, a e din që kam muzikë? No, s'kam Ti dit, tregoj no. mrapa, se kena me bënë hit fort të dy me trondit Shqipërinë. Po ik se do të them mrapa. Okay, Ik, vlla, respect, respekt. bro. Një Hajde, sekond, Berta, hajde. një sekond, një sekond. Kur, a do me ardh këtu? Kush? A fol me Stresin, se është më thënë do Stresi me hy live, a fol? A njeh Stresin? Yeah, s'kam fol me të asë herë, po, fote. Hajde o Arkimed, çoj live-in, një sekond se po ma çon live-in këtu. Okay, here. No, s'kam fol me të asë herë, po, kam, është i kanë shtresit se e kam qef, out of my mind. I'm gonna play it real quick. I know, bro. I be out of my mind, I'm Yes. I don't know which way Yes. to go. Një sekond, me kë është Stresi? Jo, ik, thu ik, nuk ja pranoj, jo, ik, le e vlla, se që e kam me ik këngëtar tuj, se s'du me i fut fare, kam me dhën famë këtyre. Kur t'jetë vetëm, do të thirr shoku jot. Hy mrapa. Hajde, bro, Në okay, bro. Në kë është me, një sekond, në kë është me Vinzin? Pa ja, burrun sa e mylla telefonin, o plak, me Vinzin isha të fol, na, sa e mylla. Një sekond. Sa ja mylla Vinzit më për telefonin, se isha të fol të e pyet për i muzikë, ja ku e ke? Yo, chat, bëni follow, you know, gati 20,000 followers. Bëni follow, come on. Ah, po më thojnë mu hajde vetëm. Okej, o vlla, një sekond shkoj herë ç'a do. S'ka gjë, s'ka gjë, respekte. Një sekond, edhe po të thirr mrapa shoku jot, ik, respekt. Qa thuar, fire pederasti shkoka me femra? Ha? Fire është pederasta, i shkon me femra. E pjellë motrët. Ore zot, po si shtohen për ditë më ja qifra, ro. Po si shtohen për ditë mër burr, si ka mundësi, veç shtohen mulla. Ha? Si shtohen të puta me. Kush më shkruajti më ty? Po, private Klea, po, ta shifsha fa. Ta shifsha familjen. Ti shifsha rëpë. Po, arëm ka.